Del në shitje apartamenti tipologjisë 1+1, i përshtatshëm për ta kthyer dhe në tipologjinë 2+1. Apartamenti ndodhet në katin e katërt të një pallati ekzistues. Ka orientim jug-perëndimi, ka sipërfaqe totale 65 metra katror, është i investuar totalisht, i rregulluar, pjesërisht i mobiluar dhe ndodhet në kushte tepër të mira. Apartamenti aktualisht është i organizimit 1+1, me mundësinë që në pjesën e hollit mund të krijohet dhe një dhomë e vogël, e cila do të ketë akses edhe me ballkonin. Shitet 47.000 euro. Adresa Lagja Qemal Stafa, rruga Ahmet Hastopalli, pranë Sportit të Vjetër, 300 metra poshtë Higjienës.